një analizë numerologjike të Putinit. Putini është një person që vendos data caktuara për të marrë vendime. Pra, Putini ka pran numerolog. Ai ve shumë rëndësi numrave. Putini është individ që ka lindur në datën 7 në 7 tetor dhe pothuajse të gjitha ato eventet e mëdha si, ka ndodhur në datën 7. Dhe kur është zgjedhur president dhe kur është zgjedhur kryeministër, ai ka zgjedhur datën 7 maj. Po çfarë thon këto numra? Çfarë thot 7-a në numerologji? Çfarë fshihet pas 7-s? Një gjë kryesore që dua të them në analizën psikologjike të personit që lind datën 7, duhet kemi parasysh që janë tipa të paqëndrueshëm, jo shumë të negocueshëm dhe që janë marrin vendime të befasishme. Duhet kemi parasysh që Putini është shumë i pabesueshëm në negociata. Dhe kjo ndoshta ajo se është karakteri i tij apo psikologjia e numrit 7. Putini është befasues, prandaj do shumë kujdes në negociata me të dhe gjëja më e mirë, më stabil për botën do të ishte heqja e regjimit Putinit, sepse parashikimet e yjeve kombinuar me parashikimet e Nostradamusit hedhin idenë e një konflikti bërthamor. Putini ka patur një plan sekret për të kushtuar Europën. Dhe jaktet kanë brenda sistem digital për drejtimin e raketave bërthamore. Prandaj rreziku bërthamor ekziston gjithmonë përsa kohë Putini do të jetë atje. Pra po më thua që shpërndarja e jaktëve ruse në hapësirat ujore lidhet me butonin e famshëm të armëve bërthamore. Ato kanë brenda sistem të fshehur, sistem drejtimi raketor. Për këtë arsye jaktet e oligarkëve janë të bllokuara. E dyta, oligarkët janë pjesë e një plani sekret të Rusisë në rast të një konflikti bërthamor ose për të reaguar. Prandaj është kaq e thellë çështja në lidhje me Putinin për të sulmuar Perëndimin, i cili ai ka bërë që kur sulmoi Krimen, është përgatitur gjatë gjithë kësaj kohe, duke investuar dhe në fitimin e Trumpit si president, i cili kërkonte të zbuste NATO-n dhe ta hiqte Amerikën nga NATO në mënyrë që Putini të bënte një pushtim më vonë të pjesës lindore të Europës.